Juristja e medias Flutur Akusari ka shkuar për vizitë në familjen e Liridona Ademajt, e cila u vranë në nëntor të vitit të kaluar. Në Facebook, ajo ka publikuar foton me nënën e Liridonës dhe vëllain e saj. Nëna e saj më tha sot, ende s'po më besohet që nuk e kam ma, pres që me më thirë në telefon. Ka njerë më doket që është në Suedi, ka shkruar mes tjera shkusari në Facebook.